Kompania kanadeze Bankers Petroleum ka bërë të ditur këtë të djelë në faqen e saj zyrtare, se ka hyrë në një marveshe përfundimtare me blersin Alberta Limited dhe Charter Poker Investment Limited për blerjen e të gjitha aksioneve të bankers me një të shmim prej 2.20 dolar për aksion. Presidenti dhe shefi ekzekutivi Bankers Petroleum, David French, teksoj se do të shtohen burimet financiare për të përshpejtuar aktivitetin e kompanis në Shqipëri. Transakcioni propozuar je bankers mundësin për të rikëthyër investimin aksionerve tanë, me një prim të konsiderueshëm kundrejt dërsimit aktual të tregut, ndërko që i ofron kompanisë burime shtesë financiare për të përshpejtuar aktivitetin tonë në Shqipëri dhe për të kapitalizuar potencialin e kryuar nga mjedisi aktualit qmimeve. Këj transakcion do të generoj një përfitim të rëndësishëm ekonomik për Shqipërinë dhe për komunitetet lokale ku operon Bankers. Ne presi me padurim për të punuar me investitorët e rinj për të përfituar prej mundësive të ofruara nga asetet. Blersi të rinj planifikojnë që të realizojnë një bashkim vizioner të dy kompanive për të rritur biznesin dhe për të shtuar investimet në aktivitetin që ushtrojnë në Shqipri. Marveshja ka marrë miratimin unanim të bordit të dreitorëve të Bankers dhe stafit menaxhues. Blersi do të cilë një fokus të konsiderueshëm investimin në portofolin e aseteve të Bankers.